Se kemi edhe mësafirin gati, Besartin, Besart Zeneli, aktorin, personi i cili është këre ditve është shumë aktual, për arsye se sa ka dalë presh, prej mahalle, prej mahalle atje, prej Big Brotherit, dëbut, kështu që Besart mundesh me orë, faleminderit. Qështë kemi aje mirë? Si jemi, kemi mirë, e një lë. Orë në të një një mirë. Atje kemi, atje kemi në tine. Qa të bua? Qe valla. Mirë stabil? Stabil. Rogat apë i qesin? Po, i qesin rogat, po mu së mdel, se e ku morë pushin papages, më duke di shalla stash një janar mdel. Mu aktivizua? Jo, janar po shkurto vloko, këmi falni për mui. Allah i në bëmë një allo. Ama mire kise për janarin e berë. Po dhe? Fund janarin. Sko këna kom be këtë palegjik. E ka të vetën edhe kja. Mu ka përzi i pak. Besart Zeneli, qysh është? Mirë? Ma mirë, ma mirë. Apshtove për griprave, për gjonave, për këtune? Po, përbezë, ma da e mi par imuniteti big i mranës, është që mës të rajt është se fjolla halal, dhe të më thonë si një temperaturë e kom pos një para 2-3 dita. A, tash, tash, po. Jasht, po kësha mor një farfurët, se kështu që vesh 24 uri më konë me grep. E, po mirë, shu që pas ka kalu aja, si duket, dhe shë kalim të ka ti, pas ka qenë, po. Që ka po ban këtë ditë? Valo, që. A po pushën? Se edhe aty jërë, edhe ajo është e lëthshme? Po, ajo është qatë që e lëthshme, sa që kërë më dollë për i bigut me njerë, e këmë kështë utilizohë normal mikësyrë cimirat e mi, edhe këmë po se i shkonë një verpresion i mrena. Dëmonë, në qështje minuta që këmë nëllë, mos e këmë këshyrë edhe tash shumë rallë, vesh kur kam diçka shumë me interese, për nëshë nuk pëmëj me këshyrë për shkak se e këmë kuptu që i shkonë një verpresion. Jo, mrena, nuk e këmë njën ashtë në qatë mos. Po e poshë që s'kisha nevoj me najt mo mrena. Edhe, asi, po për nëshë nuk këmë pushu. Si e ndollë se këmë menuhet që këmë najtë një zëllim pa informacione 57 dit. 57 dit? Dëmën pas të informatë, një ndollë e këmë vazhdu jetën një. Sigur mësë me ndollë ajo pjesë, e poshë që nuk këmë bë bashkë mirë, po se shumë informata, me njerë. Shumë informata, shumë njerëz, të të vetë, të të nollë, mazi... A, din që kjo, din që aja, din që kështu. Edhe mazi unë ngarkësha se mërësha përgjithsimi, au këtë përgjithin sakt qysh më të vesin. Edhe të një pjesë pak më ka mundu se njerës të vishin të fëllshin si ku me pasë shok. Edhe unë tash me mene që edhe nështë ta e në gjë mu ka përzi e ku më harrua se diçka, sa i të ka nejtë 24 orë me ty. Edhe e njën që se nësi aktor bujnë foto, po dej sa thëtë, dej sa se shetë këqyrë një trikat dhe dhe, pak si me dure. Po, tash vjen të pull të kohë për qafë, ndjenjë shumë e mirë, për nëryshe se po ka komentet njëra, vishtë njëra, dhe se të halosëm ka shumë, bilen fëtyrë kërkush jo. Edhe, që aty përbërim që pak për marë përgjithsim ju këtuj përgjigje, për fullin ata për lujen, unë e kum heshë saj përket aty në banurë, përse ke thonë që ke thonë ke kry mrena, tash jashtë ki që fullë ma. Po, këna me ndalë në shumë detaje, së shumë rëndësishme, kylloj izolimim, aty njerës në burgë i qojnë edhe masë që dalim për burgë të i vesin e interesohen e qysha kja e qysha ja e ka shumë qka që ndalohet brenda Big Brother për diri sa je aty brenda. Kështu që kemi me folë, po përdu më dalë pak tek Besarti edhe në të kalumen aktor me profesion, aktiv ke qenë se më zbot për shikuesit që Besarti shkajnë Big Brother edhe për pa dul një djallë. E ka vëmendje në vetë, bërë normalisht, shumirë. Edhe ty tash, kjo pjesë tash përdu me lidhë me historinë, me pjesën e periudës si aktor, aktiv, sa për ndimon tash me të përtu ma lidhë në për projekte të ndryshme, se ka lundi sa ditë prej se që je largu prej Big Brother. Po, me thëmë drejten, ma shumë jem orientu në ata me bu diçka vetë dhe është e kemi hasdre bësa këna bëse duhe dhe bashkë ma herët për projekte të ndryshme edhe mi ju këthy me i rishiku qësoj gjendje po vetë këm dosh me pushu njerë për i qëtën e pjesme që mës me punu në qëta të nëzitë se thash dola me njerë kështu njetë të përditshme sikur mës me pos qëtë izolim që aji shumë është i praneshëm e ka efektin e vetë edhe i pësën do farë traumash, më një thonë trauma se fjallë është pakeronë si fjallë. Po normal unë e kom refuzua dhe mrena me lujtë shumë, me u promovu si aktor, se ajo është reality show edhe nuk kom posë qef mu më më promovu vlera artistike, shumon talentin me shfosh në bigë. Kom qef talentin me shfosh ku o veni, ku o regjisorit të të luje, edhe që sa mi pëllu. A vëdhen, jo aty në bigë. Aty këmë posë përshamë sekuencat mira që i ndollë fani, i kam po njërës jashtë, po tjeshtë për sharmë edhe për me shiu edhe vetë. Pak, se të mungën ka pak
kur e ki një profesion të mungon profesioni. Edhe pjesa tjetër është nuk është nuk kam menuar shumë për ato përveç projektit që kam kryer dhe ku mendoj më marr me të, po i kam lënë pak pauzë vetes që mos mungut se nuk është që mund është me menu shumë këfjellët në që të momente. Mund është me konë shumë influencu në ashtë api vëmendjes të modhe, e sen edhe me nën i bën një projekt, në ja bën vetit rafshtut e kola, disë komendit e porat vinë. Ja nisë me knu si ja nisë, apo? Jo, jo për besë jo nuk di, nuk ma ka doshtë kërë. Se buaj e farkuna. Ja, ja nuk ma den me knu. E, okej, okay, atër të bëllon, pritër shumë shpejt diçka. Për janës së besortit, po, e shumë mirë, po, tash disa detaje që lidhë me Big Brother. Telefoni për neve është i pandashëm. Kajtë kuon, sigurisht edhe ti e një prej persona që ki telefon, i mbon nga të vetit, ki qëndru më ndje me telefon, po. Edhe, kur ke hymë Big Brother, janë disa elementet të cilat i kemi të përdishme e nuk kemi të vetëdishëm. Telefoni është ora, që orën herë ke e, dykush e, preferon me posë në telefon ose ordore. Që s'ku më gjitë halo. Po, mandej disa rutinat ditore, dikush e ka me ngjesin heret kafen e për cilë me cigaren atje ose bend ose nuk bend. Ose edhe shumë detajet të tjera të cilat janë. Kur ke hy Big Brother, e ki posë një shkputje. Shumë, telefoni ish shumë i poshtër edhe ish i panevejshëm. Se si e mhi mrena, nuk e kom një mungesin e ti, përveç për shumë kur morë mu qu që e ki në gjepa dhe shpreja a e ki me vete a ju. E pa kalu të tjera, ku ti e lea telefonin? Më spe që grupë si a gjilohë. Po, burrat shtekan. I kom të të dëzoni me le. I kom të bloka. A bolë e i starta si gjonë është krejtë. Jo, dhe qyshë, dhe kur orë dhe kom lonë që aty dhe... Po del ku derbe, se s'ko për që me të shkru me kush me dona e ljuë. Jo, pa, i dhe që aty mrena ashtë të kështu s'ka për përgjit. Bile Valiria ka posë ma sigur të mo njetë, të dhe 24 urë. Pak i kishin pa gjelezu, ka pak ish gjelezu pa tash. Ka gjelezu kër i jahit mua bet, dikur ati ma nëzjeti. Po, dhe nështë e kom ndohi doshtë, në kume ditë që po di, po jo, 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 që më njërë nga kaluat qitë. Femnat zakonisht i ledzojnë femnat. Definitivisht. E, ashtu? Ti e thot ti s'ki dosh, po gjë, po aje e di që a ka dosh. Po jo, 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 është, a di qka është, është të mënyra se ajo e ka po 24 ore dhe nështë u kona i moment që e ka po besin me to që ashtu edhe e ka po edhe në ekran me një vojë s'ki tjetër dhe që ajo ka thonë, o, që ajo është me gjërëzu, që ti si me mu edhe je edhe me dikon tjetër, unë po të shohë. Po, po, e di, unë përshamu dhe mërujt, a di që e mërujt mas shumë ti. Se këto lëri këto prekjet e afruar që është bosh shësnije dhe sanë dhe shumë okej. Ju mërujt mës mi jep vëmendje në i femnës ma shumë, mës mi përkushtu në atë kuptimin që shi përkushtu në Valirës që përmen, edhe mës mi apranu urnat që nuk e kom pranu Valirës. Që ato e kom posë shumë në esenciale, se shumë dhe mu, për mu ma shumë është dhe me thonë se soj jep vëmendje, soj përgjigjesht, qëfar përkushtimi jep, se këtu që përqofësht, dhe zënë, ajna përqofëm në ditë sotit mo me kolektën ku në me... Po da e përqofëm një akon dvetën, adin tash që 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 nashkove dorën, që sa afrove, e këtë një analizë, ta? Të detojët është, të thëtë gjithë që e përqofë, po që atë pak shtë të shke ke bërë, a vëndet. Po da, të një qashmi që... Po, në dëllëngë, që se... Ja, i gore, po nuk është që e kumë pas problem këtë pjesë, telefonin ja kumë luën shlirë, edhe si jenë tutë për kurgjë, Valiria u konë shumë e mirë kuptushme, një me konë mundësi që unë i në erkeshe dhe kur jem dojnë nuk është që më ka bu diçka shumë sakt që ke buhet diçka, po... Ma më bëjke ndaj ke mojtë shumë për qofë ose diçka, po... Ma shumë në sens të mbuhet. A vendosë ti personalisht vetë me hinë Big Brother, apo për shumë e keni diskutu me Valirën, a me hi, a mës me hi, qush kanë qenë këto? Po, atë diskutimin e partnerin e bën njëri e ka obligim e kontrat me grupë. Po, mund se shkanë qëtë atë... Po, vitë si ide, a i sigurisht të ki pasë të desë? Unë mendoj që u konë viti i qiftet. Edhe Valiria dhe Besar të vishka, u konë i shpërthem, u konë viti tyne, u konë aktual të dëtë, edhe në mënyrat e veta. Unë e ku po është shëtë pakten. Mirë, nëjë, shumë mirë se nga... Që shke momenti, të ki pasë ftesa? Jo, kena pasë ftesë së bashku.
Me njësi qeft. Qeft. Okay. Po, po s'di shumë me kënu. Dishmish me kënu s'na shkënge. Po, dash, Valiria në nuk jene që kënu. Valiria ka qeft edhe ka vesh për muzik. Për ndryshe, po tash nuk, nuk kënën si Dafina. Okay. E për mu si s'kënën dikush si Dafina, nuk është këntoni. Jo, edhe nuk e di unë e jëmë tut me hinë qeft për shkak vetë kom shumë kontrol në vetën, në reagim, edhe u po edhe publik edhe pa, më kanë gjumë njerës edhe... Nuk e lëshu asë njerë kështu. Asë njerë bilionën, po të thëmë, unë që e morë me punë të holë këtë aty, për 57 ditë, mi mbledhë të njetën nuk e morë. Vetë është që është e natyres nuk o të bëja se ku minu për lëja, që është dokë në jashtë, asë se për ndryshë e ku më njëftë si format edhe soma ka skandali e di që kësha e cë ma shumë. Pa, pa. E në gjësë, është televizion, e dën dramën, e dën skandalin, intrigën, e dën të mirin, e dën edhe të keqin. Edhe të keqin e dën mrena, a vetin, se është, për që ta është, duhet me konë interesant për me posë shikush mëri. E kumë ditë si format që është funksionën, që ka lypët, thjesht i punu me gjithë një farmesi që me vazhdu qaj besi që jëmë, po me konë interesant edhe qashtu që është jëmë, pa posë nevoj me bodi shka që se mëne. Edhe jëmë tu që përshamë i me Valiren, është ajo krenaria ego maskullore edhe në momentin që të prekët njëri që e dënë, provokimet aty jenë ku me morë me ta gjithë një pikë dëtë. Pa. Pa Valiren, komplet kanë mujtë asë një pikë dëtë më ma gjithë. Abden, e di që kam punë, po unë e përshamë në shtasë isha prekë, e kësha po që u prekë shumë Valiria dhe tani që aty s'kësha mujtë pare agu. Pa. Se për nëryshe për veti mu mund me më thonë se të ke fundit kush jeti që për më thonë. Su në gjë, që të jetë më po, po për herë, plus aty djetë pej aeroplanit shjetë që ti jetë e bu për loj edhe për me morë vëmendi dhe për me nëzitë reagime edhe jem konë shumë i mbrojtë në për këtë nësanëm. Va, ki kontrol. Me Valiren nuk e këmë posit siguri që mu i me konë qka që i mbrojtë. Edhe tani edhe qështë reagon Valiria, se nëse edhe në projekte kur jena me Valiren bashkë, e kom një farë përgjëtësie se na jena të rritën që atë farë në që të të linda në patriarkalitet. A bëdhen e ki është, aje është pak genetike se jena rritën që ato, dhe në momentin që që po me thotë gru, se sa në abdhen, e ki në nëvedije. Sa do që jem kogja open mind dhe krejt, po... Po s'ka t'ishtë aty kur gjo, ajo është vështë... Plus nuk është e keqë, ajo se është kujdes që e bënd ti për partnerin tënë, që mundet me post njëten edhe Valiria, se Valiria mbron mu në shumë a shumë rrasë, si që e mbron ato. Atë pjesë e quj egoizm pozitiv, se jem egoist për gjonat për sene që i du edhe i vjërsej, edhe s'kam që fëmë i dëmtu kërkush, është shumë normale. E për që ta ka vendos, po fatë mirësisht edhe Valiria nuk e kumë shtim pesen, në unë nuk është që ka posë qef, su konë nëndzitë, se normal me pa konë vendimi Valires edhe me posë qef me i dytë bashkë, i shumë hi, ose të ke fundit si shka hi, o një shive që ajo. Po, po i ka posë punët edhe u konë shumë në zonë, për një me në zonë u konë. Aktive me shumë aktive me projekte, me kontratat në nëshkrume, që nuk me kemi prish kontratat, edhe plus onën private që i në konë procedurët në tërshme. Po, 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 kështu që vendohë se hinë ti. Hyra. Tash, këthejemi prapë të aty tash telefoni, koha, ora, orientimi, mu qu prej gjumit, a e mqu vona, a e mqu herë, ta është sa mundet me konë, ajo konët mërshme të gjumit. Kur vjen të ushqimi, a hongra një hera, dy hera, tri hera, mos po trash, nës po... Po, unë i kum hup 20 kila për asë mimbe, kështu kum hup pesh, kum e ndoz vetë me hup kesh, edhe nuk oqë se kum e nu pakat pjesën më smurujt, po thash një famënyri aja pa vetit një lukë se dhe në 7 kila, ma shumë zbesoj që mi me shtu. Se tre mujt dhe t'janë... Po, për që hupi kila s'ma ha marrë menja. Edhe në fakt aty nuk kum hup kështu pesh s'kisha hup, po më ftyrje më lodhë shumë. Në vartë është që shka reagu trupi. Edhe, po që jam kam unu shumë përves telefonit që kohës që t'hup kësien si kohës, ajo u bërë nërmale, edhe nuk është që kishe nevoj shumë se përshamu ka posë aty praktikus të fesë dhe në momentin që ka thirë rëzomi, i kumë vetë sa u rathirë drejka. Edhe ma këgallëcu e urën biologike e fatë nësisht e kam shumë regullë. Adini nuk e di sa urë këna me nejtë, që të më nëse këna nejtë 3 urë e kumë ditë sakt. Sakt. Pra vërësisht që ajo qatë ku e kumë motë dhe në kukon e i vartelosh edhe nuk ishe nevejsh me asa ura me cënë. Kur gjërë, veç kur kishe na i prajmë mëse diçka që me ditë kur mu bogoti, kur me shku mu vesh. A ju paralajmë rejshë? Por një urë ma herë. Edhe nuk është që e kumë pas problem asat pjesë, problemi ma i madhë u konë me gjumin se onë në shpe kumë flajt me televizor edhe shpesh kumë flajt në salën. E qa ma kanë rru tash për shkak se mungesave personale që më ka mungu për shambull Valiria në mëngjeze,
edhe kur jam çu për shembull bashkë ose çe uorm ka për çovë ose diçka se kena që të marrdhoni që so vjet është e njëjta dhe bëjna me çef, kujdesi njëri tjetrit, edhe më ka munguar sa shumë se tash kur jam dal tash flajt tek un në dhomë xhumit. Por ndryshe për para, për ndryshe unë kur flajt shmon mirë 3-4 ditë në ashta, po shumicën e kohës ka marr xhumin në sallën se të kshyr televizor. Edhe valira s'kam po edhe po ajo edhe flan herët, shumë herët te valira, si 12 është 10 e gjysmë gjendjen e flajt, nëse s'ka punë flan herët. Edhe në të këshur televizor e sane, e kur jëmë him big mrena, pa telefon, pa televizor, dhe më në rrisha deri kur kënoj ke zoni në mëngjet. Edhe u kryu kja jo, vendos shumë me flajt kështu në mënyrë, kështu se unë për t'kallëzhe, unë kur njetë nuk e më shku me flajt, se u bo vokti të shkujnë t'flajmë. Kur nuk më flajt, dhe më ndu dosh në më tërë gjumi. Kur më big aty në spot e qore se e zoni dhe disha që u bo mëngjet, e disha që u bo tepër. Kur shkojsha tani edhe aty ndodh ke më shumë se një orë se është tani ke puna që unë dikur e kishësha video në Facebook, s'kshyri as TikTok as kurrë vetë video në Facebook njerëz të punu. Ti bëjnë asë shtëpi api drum do të bëj pilluç, ti jam shumë famshëm ata. Ata mu më japin kënaqësi dhe që të thonë shumë. Edhe kur isha, s'kisha nevojë më mu koncentru, elshesha shiun. Okay. Dhe me kanë nxjur, më mësu me vret me nxjur. E të mund që e më bikë se egzistejke edhe më ka ndohë me shumë raste që unë e më shumë se një orë e gjysë e më silë që për si që bapë në shtratë. Në shtratë. Më unë e disha që kam flajtë krejtë edhe unë halo të qute më kopë si kletë që ashtu vajtë trapë vishë po flajnë. E ajo ndjenja me flajtë me shumë njerëz në dhomë? Ajo ishë si kur kur shkojshëm të dojtë. Si na ka morë molli krejtë. Ama të dojtë jemi djemë të doje se me asem. Po, aty... ama u krije kja atmosfera njëtë dhe të full, dhe të kesh, dhe ashtu edhe një djoli doj poshtër që të ke... Aje veç ajde kime të lejtë. Po, vaj. Edhe më të bëni zhurë. Po ndryshe e poshtë që jo veç mu po kride, ditë e pare jo kish mungu që e pjesa se ka kalu shumë kohë që na nuk shkuj mund, që shtu me najtë me kalablak njerëz, me shku mu mbledhë fmit e bijave që thujnë e këtu, e mëti ta shka hupe dhe si ndjeni e poshtë që kishë nostalgjia dhe pitjere, si dhe mësë për shambull buci që është generat ma e vjetër që e ka përjetu, une, se këta matrinë është edhe nuk është që e kam përjetu shumë, për na ma djetër këna shku këna bujtë të dojtë, të holla, të tezja dhe i nakon kalavlak dhe ma e ngusht, si e konë shumë njerës. Po, si e konë dhe ma të mvoja dhe ti pa detyrimisht i konë, ju do kështë e kalavlak. Edhe situata për dujë se është e njëjtë, se s'ko asë telefon, asë televizor, asë krejtë, të më mbojtë. Që edhe po, aja pjesë nuk më ka pengu, se nuk më pengojnë zhurmat me... Unë e kom problemin veç me bindë vetën me flajtë. Se gjumin si gjumë nuk është që më pëlqenë. Nuk unë e farë... A, se preferon kështë me flajtë? Jo, nuk e preferuri. Nuk e preferuri gjumin. Jo, asë gjatë kom qefë më qumë me rënu, më qumë ca vërë. Me shvizu maksimalisht kohën. Mi është shumë interesante kjo pjesë, më thone pas ke kalu shumë letë, po a ka pas aty dikush prej persona që e ka vujt këto pëse ka flajt me tjerë, pëse s'ka pas privatsi. Unë për vetin nuk jem nazeli, edhe nuk pritët për me jemi i kuptu unë shumë nazelit. Apete, nuk kom vetë nozë dhe njërin me nozë shumë, ma shumë ndoko që pelu unë se sot që e ndjenë. Ose u mësu u lasdru pe i voktit edhe, po ka pos, edhe nuk është që asë se dikur u mësu unë edhe u mësu unë shumë shpejt. Apete, po ka njerë tani aty njerës të doshtë me lujtë, me morë vëmendje, pitë gjumit, pa, adin, qështu, po nuk e që të pengën shumë se i njëti një ditë flegën i ditë jo. Apo edhe. A, oke. Për shumë e du, në ka bu mas shumë di probleme, po vetë ta një rëkequtë, a e vetë të ke flani, u që ke dilë ke vetë. A i këtë diska, me këtë diska. Po të njështë si shkoj shumë nërë. E që shka që ke pjesa e tushit e toaletit e... Aja është e të mërshme për mu, se dhe mundë sikur me shku në bazen gjithë. Të gjithë me më bëthje të lomje. Po e a gjitha durë, në shkësha në gjakuzi njerë u lakësha dhe të një dyqysh se së më ndo ke vidja shumë me angazhu vetën, se ti vetë që i harrojshë të bremshme në pjuk, këtë dhe të një mërë edhe njerë. Po, po, po. Une nuk jem për që mirë në shumë me tesha e këto i kam për pikdo. A si posë gudzen krejt, me hi vlamë. Jo për nuk është punë gudzimi, punë najnotit. Se me kolli një erën, a? Po, dhe pëse, pëse me i kolli. Jo, jo, jo. Jo, po ja nuk jam i ekspozuar shumë këtu si natë. Kam senet e mija, mi po veç vetë. Disa gjona e në personale. Po, edhe ju thujnë tash, me nuk i kumë shpika, ta i ka, tash qakofaja i masa domit, ta i gjika vesh gjithë një polit. Qa ashtë, qa ashtë. Në koni këshin mojt në keqë është të shumë metë. Kanë vendës atë atë portë të një, edhe jo, jo, ajo një me shumë sikletëshme se shumë me pritu dyqysh. Shkën e merë badimantilin,
i merr ato shurcet e lamjes, tani dush mi morr. Pa masin pishin. Edhe i merr për shkakun të brendshmet mi në rrum, masi tish tani do të më himu në rrum në WC. Dëmon 2000 euro do të më paguish për çat pjesë sos sikletën e kompas. Domethënë të ka kom shumë pritej. Po. Atë hyn lohë del edhe çaz. Po. E po jam bëjë interesant me jacuzzi vjetit. Dëmon gjithçka që janë në jacuzzi tani tosh. Që me postash skicore pa ulja qenë. Edhe i lakt, hasdër edhe. E, të regom, kjo pjesa ushqimit se na këna shef, dhe më thonë gjithë me bo pyti a ki hongër buk, a je und, këshirë merë edhe pak, që për s'po hanë mirë. Dhe më thonë, kjo pjesa ushqimit që shka qenë edhe ndran, dhe më thonë edhe shria, se je i vorë, nëse vetë nuk je që përgadit. A je përse që përgadit? Në faktë të ne jem kuzhinjeri mirë, se me thonë kuzhinjeri mirë të shakon, sigur të shabu shef, se më pëlqen kuzhina, për ne më pëlqen. Atin, jo mu bo burri mirë, kështë e dua kuzhinën, po më pëlqen kështu, edhe... Po pritejo në mu morë shumë e kuzhinë. Okay. Se dëmonë, kur më lypë, diçka valirja mi përgadit, dëmonë ajo koncentruat dyur, dhe e mod vetën ajo e gatshme mi milion 27 pjota. Okay. Se për që ti qëj pa është 27 pjota, dhe të piruna pa nevoj, i bëj shumë qishme sanë. E atin, big, për kalablak nuk jëmë turë kur me i kuzhinë. Heq as dy vo nuk i këmë përgjit. Po në me aske, përgatit heq as të hera. Salamën e ki prej? Po, këm prej, biljata e për 100... Salamën! Salamën e këm prej, biljata e për 100 më do këtë që po angazhuën këtë, që ajo hëtë krudo. Hëtë krudo. Po, po jo nuk më hekë shumë për ushqim se bëj këtë dikush diçka, po nuk më hajke shumë. Po edhe një meta një e kisha puna ororit e qëtu nuk disha kur po. Po e dësha me kohë se mu zakonisht apetitin në qelet në mas 7-8 kur zbër në hongër, që të të mjeku, më s'ha qatëherë, qatëherë alo dhe së dhe kam. Po, kur ka pos dorkat në minimeve, sene ka pos sponsora që kam pru dreka, dorkat, sene, edhe e di që aty e rimbursaj shavetëm. A ju ka ardhë ushqimi ftoft që aty bre? Gjithmonë është i ftoft, se nuk mund është me shiu. Bile, bile, së përdu mi burë o klam, po aty ka pos vena që kur jem dalë kum hongër për shkak se i ftoft edhe më kakujt shumë. Dhe shumë shumë në në këjtë zetë është garantë fenomenal. A se bëj keme marrë me shumë në zetë, nuk e tukë shumë mikrovalja aty, a? Ushqimit, kush me marrë me në zetë? Një ka një. Kush një kopa të komna të durë që shkone shumë se mikrovalja ka qenë aty. A ishte aktive, a? Ishte po më punek e me sekunde me këtë touch screen u konë në këtë shumë kushtë të mirë. Kush pa po përshtypi aty se nese të paskaro pak kështu me ushqyp prej shishëm mirë. Për shtypim ka bu, ushqimi kaderit. Kaderit, a, okej, se kanë përpërmendi që aje po vazhdojnë me kohë mirë në... Edhe, le që shishëm po healthy, që ashtu që kësha nevoj. A, okej. Se unë tash, unë do të murujt në ushqim, se jem, kom do është murujt, i kom hup kilat, edhe nuk desha me prish zanotin, se në diqa që tash, ma shumë se 7 kila nuk i... Nuk i kësha shtu, edhe apet jem taman i gjakon pish, po shprehia. Nuk i shkëty një shprehi që e këm pos ushqymjën e këm pos shumë të keqe. Dhe i kërë këm vendos me pos kujdes. Ka deri ta një mbëlqekit se edhe hajsha shishëm edhe healthy edhe me pa kalorije, se në i ka pa bo një 2-3 jeveqera edhe ja pa të qëllu për. Në vëdo shkajke, nuk e di, a keni hongër pite ndo njëra, a keni gatu atë? Po, ka bu kjo Olva me blerandë në qeshin e bëjshin, 7 sahat, po e bëjshin dikur. Një pite për 60 letë. Po, a mo, tripe që e mrujtë, jëm rujtë shumë mbrumë. Se që ato e kom pik dhe brumin, adin qëta me bu me brum, nuk është e keqë për mi. Atë ka ka psiklet ndo njerë të e di që 24 orë shërët ka me qenë brenda aty, se kur qosh me njës, kime shku në punë, ose ki një obligim ditor, ose diqka, shoshnija, takon, dikon, e zdita, vish kër e shërë bo natë. Po aty kur zgjosh me njës, edhe din që, qka tash? Gjamoj, gjamoj, kam jatë e rëvla. Edhe ashtë gjanat e angusht, se në në kamera përshonit modhe, hapsirë po... Jo, hapsirë o këgja e mirë. Këgja e mirë është, nuk është që jëmë një shumë i kupizumë. Për 57 ditë qysh është? Po mirë, one, janë isi më ngështu dikur, adene, o që kjoj muris s'ko ka këmë bërë, s'ko ka këmë bërë, se janë isë të bërë, që kjoj ishë më bërë, da? Edhe, po është që e pjesa, e sikletës më janë pak senet ma personalit që i bërë njëri me posë kujdes. Adene, ajo nuk më nëshme hupë qëtë kujdes kur,
Edhe scena shumë më personale që i bojnë për ka shtëpia si e bash si ka shtëpia. Edhe ekipa shtypje që si ka shtëpia që aty mundosh me rrit. Çfarë janë bërë? Edhe po çe e pjesë ka qenë, po muça më ka munu shumë është edhe që se kum dit luksi që ish me shumë muzikën kur dush. Çfarë luksi që kur jam hyper në veturë. Edhe cum poți să stai cu muzica în rot. Sta care te șat hai. Juie Kong, juie la nea. Juie se ne poți în posedim YouTube-ul în shu ça dush, edhe kinez në shu. Se kur analizin muzikën, m'kap kët depresion. Domthon sa e kanë ul muzikën. Se çojnë me muzikë për më të bërë zhurëm, edhe ta nalin muzikën mas një orë që kam poți să se nuk të lojnë ata më knosë, në bëse fa. Pa, nuk është se nuk të lojnë në bëse fa, nuk përlohët as e duna. E limon atjerë. Edhe, kur në nalke muzika, i nisha sfirin atë e vetura, se këlluna ne ka fushkosova u bejke. A, du më thonë më shumë të qua. Dhe më thonë që ato gjysore i kom pas që kom menu me dal jashtë. Po jo, kështu që për që nga më dal jashtë. Së është që kom thonë më dal. Po jo mërzit për jashtë. Dhe në merë kërë modë isha ku këlluna. Ka liberit atë. E kur fillove tash kur ke hyr aty ki pa shumë njerëz. Parafërsisht 20, një parafërsisht 20. Parafërsisht aty 20 na hyr. Edhe tash orientimi yt ka kaqin çysh me kën se gjithna straight straight orientimi se mund rruas na. Jo, në aspektin që mua afru me dikon kur shoqnu se do të shmendru mua pe atë ka dalë se smunësh më najt një çash vet atje. Si aja palagoqa që ngjit të ngjira aty. Shushe. Unë për që ata se zakonisht edhe ma kanë komentu shumë, joja u ke po shirin e... Të komende vlata, që atë punë, ko që ashtu e kam po të ke fundit është të drejt e tyne me menu, që ka dhe që shojnë është edhe në ashtu që ashtu, s'pëdi shumë, si kum gjuku as pak. Pëta është po ta lidhi direkt edhe pse se si jëm hi për shambull, energji ekstremt mirë më ka jep Buci edhe Santjana. Bile bile në projimin e parë, kur ndërprejke lidhja ose këta folëshin dhe në këndë studio, që ati vëqë kurse këshin me neve, Hershko që arisha me Santin, edhe mund nota e parë, okay? Ora e parë, herë me Bucin, lëshën i fore kë, lëshën i fore ajo, edhe poshtë që qëta njerëzën të doshë në mathy mu, edhe më bu shumë të letë nejen. Edhe dhe mund njëmë hi nënti, ata dikëm gjithë më rana. Edhe këm pos vibe mirë me ta, këna full të nkuën për senet ndryshme, jashtë a lojës, Bucin gjithë ka posë qef në minkuadru në lojë, po qashtë nuk e ka posë në dikim, heqë tjetër pjesë, nuk më ka provoku korras, nuk më ka shti me zërë me lujtë. Edhe plus nuk oni rezervu, nuk e ka shot dikën që e këmë respektu une, nërsyme e shumë. Për shumë, ja, okay, apet e heqë, nuk, dhe më thonë me këmë di qëfar lejtari është Bucin, ja këmë thonë në sy, ma ka pranu, kina kesh me atë punë që ju bënë, sa e rengu që këtë dikën shumë, ja bëjshë e shumë i pu, është tërkesh, ke kështë që pu, apëdin. Edhe që të mardoni shumë shesnore pa presion të lujës, edhe për që ta jëmë lidhë, me ta se në qatë izolim me njerës të huj, shumë je i hapën për më dash dikosh. Jasht nuk e ki qatë nevoj. Po, po. A din, une për shumë jasht nuk isha lidhë me njerës një vjeta dy në qatë sa jem lidhë me Bucin dhe me Santin. Edhe shumë njerës... Po, që po jo, po tjera. Ma ka njerë qatë njën. Jenë kujdes për mu Bucin ka pru kafe, më ka pru cigare, ka shku, ka rujt cigare për mu. Se une pe, e shikin që po pi shumë, a i pike ma pak, kur i kina më lidhë cigaret për krejt bandor, a i ka rujt e ka nëzoni farhopi edhe ma bëjke mu, kur më sotet se set pa cigaret. A përde në kujdes për mu, edhe është qaj kujdesit ty që të bën me vlerësuni njëri tjetër. Bile në ashtë ta kujdes ma shumë për mu se unë e për ta. Edhe njët e kom posë dhe me Santin. Edhe që ta përdo, në momentin që jem hi ma nuk e kom posë qitë problem. Se në orën e porën e kom gjithë dy njerës që po më shkën muhabeti me ta edhe hitë si kom menu si lejtarë. Asë si kur gjë. Edhe ka vazhdu në për dej kur jem dalu në me Bucin, asë me Sandin, asë kom pas konflikt. Kom fol direkt me ta, i përsham kom bo pytje shumë provokuse në ashta që ma kam po shirin kër që u bo pak e modhe, që u bo puna aty dhe ka rrjedh prej me je. Po në kom pas qef si shok për një me dit ata e a e pedin që e në të bo, a mi o morë konfirmin e tyne. Edhe njerëz të di që më kanë thonë, ja u ke po shirin që ke nejtë e sene, po thjesht në ashta ja kom po hojrin që më kom ujtë me dollë për i mënë të njësë. Si ishtë unë i kom vlerësu për njerës që jenë me mu. Se unë nuk i kom bashkandit kur me një Bucit as kur ka ofendu, ose kur ka provokuran. A din i kom, edhe i kom thonë unë njerës, për njerës nuk e shojnë edhe është normale. A din nuk e shë që a folti me Bucin të nkona, e shë që aty të ansin generalin edhe që a përflitet në mos.
Pa ka shumë imkon i vedishëm, po thjesht unë jam një mirë me ta, edhe i kumë thonë shok. Kur ti thush njërit shok, unë nuk e kom fjallën me shajt me qip. I kumë thonë shok edhe ndjej halo që e kom shok, si sandin, si bucin. Edhe në momentin që i thëmë shok, unë e kom i ragu ndryshe për ta, jëm një kesh, kur ju ka ndodhë kesh aty në diçka, që shi ndodhën qëtë problemet, e ku morë shumë përgjithsi, se ku menof që s'ku më ragu unë me ku, e nashtë aku mujtë me një mund diçka. Se është obligim, momentin që i thudi kujna shok, du shumë më kujdes për të në kure shetë që dojnë ndihë shetë kesh. Po, e më ka ndikun në loj, ato po, mërën me ndikun në loj, se një kohë që je një kesh nashtë të bërdiqka, ti s'ki koncentrem, nuk e din që ato ndohë në shpe, një është kesh, plus mrena në shpe, gjithmon shumë zhe me 10 ose 20 në gjenjen. Së është si ashtë. Për gjithësi s'ke qenë konfliktu ashtë kështë, në mërën ka pas konfliktet në loja, po, për krejt ato në njerëzve që janë mrena edhe që ka ndohë dy dodo, a ka dikush që nuk kështë dosh me otaku me ta? Jo. Jo se për mësë me otaku me dikën është dhe të me mri një nivelli ofendimit, që kam posë respekt krejt për mu, dhe përse ta nështë edhe kom posë të fështirë me kriju debate se një njëri që quët ku ti është ta bjen kafën, adhe në të ringoti, ka mirë sjellje me ty të nkuë, nuk të provokon asë njerë. Edhe ato, edhe me ata nëse këm posë konflikte, nëse më imi qujtë, ose ma shumë me mundi thëmë debate, dhe këm posë qefë më nëllë gjithmonë në debate. Këto që a bojnë këta, këto e më përlami, është përleshje, veç që mungën fizike. Nuk ka mungu ka njerë dhe fizike. Po, këm posë debate, këm posë më spajtime, po në cilësin e më spajtimeve dhe përloj. Pa dosh një gjiku për njerë sfore janë, së këm dosh një gjiku, bile ju këm lutë shpesh, njerëzë mi thonë, i sholla je lejtar e nuk je për një me. Se ka pas gjeste që i kam bu përlu, që së më kam pëlqy, ja ku më thonë, po, unë në si natyrë jam që ashtu që nuk e kopi defin me botë madhe. Unë e ta thëmë, unë i suni, ka që është, unë e kom obligim me ta thonë. Me jep mendimin. E për, edhe kur kum kritiku shumë, edhe Gania, përshem, ka pas me krejt, e ka lëshu vetën, e ka bu naj mini skandale, se ka bu naj deklarat shumë pa lidhje, i ka ofendu, i ka prek njën spikat dëpta. Unë e Gania, një vanyre shpeshe kum kritiku, kur me mu nuk e ka bot njëtin cen. Më ka respektu shumë me një vanyre dveçan për tjerve, edhe e ka vrejt, po unë e kom pas një farë fati që e murën vesh ata që unë nuk e këm përlojnë nëse ta thëmë diçka, po thjesht jem të e menu për një me dhe një me të më blu shumë më në nëmbarkë, se për njështë ta thëmeq. Edhe tani, qa që kujdi si malë ka qenë i njerëzve aty mrena, i në konë shumë qëtë shumë unë, që nuk mëj me thëmë për kërkën, nuk e më qef me po. Thjesht drejt në kejtë më pëlqenë për ato që jenë, po se edhe masi jem lanë me ta përlujnë që e kam bu mrena, ja ku më thonë sy, për shambull, nuk më pëlqenë, që kjo vla është shumë te për e ullët. Edhe që ta që ku më thonë, ishë Allah si jetë si njëri. Thjesht. E të rëgëm sa të kanë dimu ty për personalitetin tëndë me njoftë më në detaje, se ato e ki pasë mundësim për shkak që ki taku njës për herë parë, edhe është kryuaja për shtypja se qëfar tipi i e qëfar personi i e se 57 dit i ki kalu brenda. Nisan, një prej arsyjeve që unë e kom pas qef me provu si eksperiencë është që unë e vetit jëm paka shumë i vedishëm për vlerat cilësit vetit edhe dëpsit që i kam edhe të këshijat. Se njëri që është është, me të mirët dhe të këshijat. Edhe thjesht është më ka duke sen shumë i nevejshëm për më të ardhë një varë konfirmi aje qaj që menën që i je. Se aty sfidohësh. Aty kurgjë mësu sfidohësh qaj izolimi e bënd vetën që ti mi përjetu sanët. Une për shambull jashtë ka pos njerëz të ofërt në qëfar dhe tragedie familjare se diçka mu nuk mi ka po letë kërkush. Vete kom natyren që ashtu. Mrena unë kom qitë letë dhe këtë pali dhe vishëm ka ardhë. Pa asë kom pos me nim diçka. Se është qëta pëthëm i kom përjetu shumë sene. Edhe senin matë mirë që e kom përjetu, konë që e kom morë një varë konfirmi që qëky këkna. Si dhe mësë kur menën diska edhe ta vlerësojnë tjertë, ti shpesh më nëshme morë molin edhe mja borë rafsh vetit. E u rej. Edhe me dalë prej vetës. Me rajt vetën e u rej. Adin dhe të rajnë tjertë, po unë kom qef që ato që e menej me besu edhe me pos një varë konfirmi, jo vesh me hamendje. Edhe mu më ka pëlqy që kjo pjesë shumë që ja kom qitë vullën vetit për dësene, se është këgja sfid, këgja sprove mirë, nuk e di që është të sprove një jeta tutje. Po drejta është së kom jetu, u konë sprove edhe një farvullë për qëto vetit që i kom për një mej pasna. Edhe ka posë shumë rëndësi kjo pjesë dhe kom posë qef me provu. Se ma shumë njeri ka qef me provu për vetit dësene, se kom provu edhe emocionet treja një
çmund jo emocione, s'po dish as mi spjegu se ndëndjenjet si ke pritur jashtë korr. Po. Jan dëmenimet si menon jashtë korr. E merr çat lirin me fol për njerëz. Po u knaqshin më rehollë këtë vërë për halë, a se këmë ditë që asë për dini. Edhe me të këshyrë tjerë, da? Po. Dhe të avonë me ndimi. Po, edhe po, e tash që jam ka bo, pak a shumë, jam pak ma i drejtë për drejtë, se që jam konë për pola. Këmë të pyta diçka për Valirën, po du si pyta të fundit. Stashe të jërë. Rëtë Big Brother. Kush kënë është e fitus? Se ta shu afruves, gati për fundim është. Ky format është, për shembull, edhe mrena, edhe sa më kanë mrena edhe tash jashtë paka shumë. Bile jashtë tash i vrej ma mirë se nuk i për cili, e veç qka vjen në përnu shumë në përrjetet sociale. Po, okej. Okay. Se nuk i për cili as video që i qetë, për shembull, Big Brother vetë, kështu që i postojnë produksioni, se s'ku më tash, nuk desha më umirë me atë pjesë edhe... Po. Me qa kum po one, po s'ma shumë përbazur me apja sa që kum po mrena. So, kum nejt me ta dhe kum po që shlujnë, që shmenojnë. Aty është pak problem për fitus me menu se nuk është i shkëputën asë njëmi, për njëni tjetërit, me dhonë që kjo është shumë për para, ose se njëni është i mirë me publikun, njëni është i mirë me lojen, tjetëri është i mirë me këmgullje që me nejt në loj, edhe ka personalitet që është në gjendje me bu gjithë shka për me fitu lojen. Është që kjo mix, po që nuk e kanë shkëput asë njën një pëtjetit, nuk janë një 4-5 veta, që mu i me thonë që kanë më shkum finale. Mm-hmm. Po për me fitu është diferencë e vogël që cili ka me fitu, nuk është si prognozë, nuk mu i mja... Kush përdo në ti me fitu? Kush kështë pasif, po? Unë e normal me fitu e du veç Bucin dhe Santin për shkak që i kam të afërt. Po, e ndimi... Normal që ajo është dëshira jem. Po. Që jenë shumë, që i kumë thonë shumë mrena, edhe kam vazhdu se të nkohën më qojnë që jë tha Santi që shtët, livdej Santi që shtët, a vëden të nkohën e ki që të komin dhe mi qojnë edhe kur nuk i shove. Edhe normal që me posë qefën e kom qefa ta. Se, të ke fundit edhe Santi ona ka bu një sakrific, një farë mënyre me lojnë që i ka bu, edhe u prit në publik jashte mire kesh, për të me thonë, edhe buci njëtë nkohë se kanë reziku shumë të dytë për kitë lojnë edhe kom qefa ta dy me fitu. Po kalojmë tek Valira. Valira ka marrë në domodin përsipër një barë shumë të madhe me kuraftet i turbo. Po. Po du pak prej anës tonë në na e spjegu qysh e ki pranu ti edhe qysh e sheh. Qysh reflektan si një lloj komedie që është u shfaq. Mira pak si ma gjatë me ta spjegu. Valiria e ka vendosë me morë qitë projekt për shambull, për mësë me posë problem hiq me mu mas 13 vjetë që jena lidhje bashkë. Mas 13 vjetë që njeni njeri si pole në kuqe. Në mund kjo u kry, kjo pjesë. E gjështë mirë, më gjë mirë. E dyta që edhe mësë të kësha në gjuft, të më të shkon fillimi lidhe se qka dhe qoft, ajo është një aktore shumë profesioniste. Është shumë e talentume që e dënë shumë profesionin e vetë. Edhe në momentin që unë e kuptej, edhe mësë të kësha në gjoftë heq, asë si person, në momentin që je i dashuru me një profesion, ti krejt që e kërkon profesionin i bënë pa asë një problem, nëse jep mjaftu shumë kreativitet si projekt. Po. Ajo mundut më zmehon, ti mundush me lanë projekt që së të pëlqenë seriali që jetu lujtë, për zonë shambull. O ka shko, o ka lujtë, seriali keq. Mm-hmm. Pa shok kur, në është ta pa të komentu kush negativisht, si i gnosën me projektin e lenë. Po në momentin që njëve artistikisht na përmbush si rralja se diçka, të je shumë komad me lujtë se ato fjallë që i thunë nuk jenë tua, të jenë të personajë. Edhe unë e ku marrë qështu, edhe publiku e presin shumë mirë, pa marrë parasysh që ka komentin shumë negative me raste, mm-hmm. Unë halon u po një njëri që i ka thonë në rrugë diçka dhe e nalin shumë në rrugë. Bile ka njëre nëllin ma shumë se mu dhe tash kur dollën bashkë. Apo din, edhe asni njëri nuk është që se pret me ngrotësi, se jo vish, nuk o vish me lypë një fata, po e vrejnë reagimin që shpo gëzot që përshe, që shpe i folë, që shpo kesh, që shpe presin mirë, që shpe të bashkë pëdojnë. Edhe normal që unë e një mirë, se unë pas asni dyshim për këtë pjesën e të shomeve, se është formati til i serialit, ose që është me qujtë si format, si zhonër që kanë buat, ha? Edhe normal që Valiria është aktore profesioniste edhe merë skenarin, e lunë, e ka qyshe kodë skenar, edhe është shumë okej për mua, edhe është ishtë doshë në konë okej për krejt, ati që si pëlqenë bënës me këshyre, edhe është shumë okej. Vetë se ka një mesaj, si... Po, nuk është po, mire ki, se aty për shumë më shohën shumë dukuri,
Po. Edhe është një farmenimi që unë mendoj që më ka bërë shumë përshtypje reagimi i grave që kanë për cilë. Mm-hmm. Pak më në mosh, 50-60 vjeçare. Edhe vret që ato të njëjtën kanë pasur një farë lloj frustrimi që nuk kanë shprehur me kohë çu duhet, ndoshta jo me shoh. Po. Po thjesht ka shoh Valeria për to. Edhe vret që e shohin të më shumët mund kanë bërë shumë përshtypje. Po. Kur e kanë dosh, e kanë livdu edhe nuk ja kanë gjetë asnjë behan në ato që betet, shumë mirë pjaçillan, apo din. Çashtu është. Çashtu është. E vret që kjo pjesë, edhe ndoshta ç'kjo nevoja njerëzve që e kam pas me një dikën të ushpreja që bëdi, e ka bo shumë më mirë, prit mirë, plus është si personaj është shumë i doshtën, është shumë sharmë ka si personaj. Edhe normal që kanë ndikojnë ato kompletuar në momentin që nuk nana këtri me kena një është kure përdorëm, nuk bëjnë asenë nëse sërsituhen, nëse nuk i rrinë, me shohë, nuk shohim, nëse pengën e shohëm, nëse me tendencë, na vete si aktore e hekum për çështje profesionale dhe artistike, për çështje niveli, na hekum vetë të shomën. Se lyp veni, nëse nuk arsytohet, na nuk i bujmë. Edhe që ta e di që është shumë fit e shomja me projektin, edhe e banë. Së mujë mikë se sekundat e fundit, atë ka orë një me shomën e edhe aty Big Brother? Është se 57 ditë janë bile pa e lëshru një herë, po, me thonë. Po, ka posë lëshimet vogla, edhe unë për të shomën e kumë hongër nominimin, në kuptuat. Mm-hmm. Edhe është se më kanë mujtë me kesh kuptu njerës. Nuk është që kur kom shohë për shumë në qatë dit është isha me shosni. Mm-hmm. Edhe ke nej nota greke, po kush pret një po hojrin grekve, po në budollë, s'po ndihën not greke. Kur e ka më gëzun që dorin greki, dajt. Tu pritën e pej grekut më gëzun. Edhe aty ishë një farë lëj jo mungese, po thjesht ishë vonë, në disha që është vonë. Mm-hmm. Edhe unë kum shohë në të kuptimin që qyshojmë na me shosni, po i pëse kum shohë kërkën kështu. Po, veç e ki lëshu një. E kum lëshu edhe e kum shohë edhe Gani, mes me të rajt. Edhe Gani si ka orët ketë se nësë kemë njën, edhe ati ka orët ketë me më shohë mu, ju ka këthy aty në dhe ajmo nuk u nalë. A, dheza e aty. U dheza ishin dhezë krejt aty. Po, thjesht mu më vjen ketë që publiku e njën që ato pe i meje, se po në të ke fundit na i na njerëz, edhe me shosni na dim, so shohim, tu pikofe. Be, e kum pas problem më shprej se dikan me së rejshtav gjithë mund të një e shome për me kalëzu bëndë shmerin se sa për një me ekti. Shme di, i nga mësu me full, jetojnë gjashtë të na, nuk është që e kina shpik në atë shomen. Edhe normal që ma ka lyp, e që kjo kom pak, ma siklet më kujdes që shpo full, plus janë një list e emnave që pej KPM-s që nuk i drejt me i përdor, që jenë okay. Asi që i përdorëm në muhabet për ditë shumë, po, në shtati se menem në qashu rejtje, po thjesht mësosh jenë dhe fjallë, po. E që kënë kujdes në ka i ka njerë, po a i vloj ma kujdes mikrofonin, na kujdes herën e dytë se këna po. Po, kujdes mikrofonin. Besart, shumë shpejt ku mundër me të pa? Se sigurisht kanë qef njerës përveç që të shojnë për rrugë në vërksim me të pa, ndëni këtë rast si aktor në një serial ose një aktivitet që do ka mundur. Mas, por e besoj që është shimi shumë shpejt në teatr, po edhe me një projekt shumë shpejt, besoj ta shpejti, se di sa i thojnë atë shpejt, mm-hmm. Një muj, dy muj, një dy muj e gjithë valet pej. Hish, hish, pra në vera... Po, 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 këtë i projekte vështë. Po, pa tjetër, se ta shëtë po kom nevoj vetë kështu të ta lypë se që tre mujtë të s'kom lujtë edhe e pëse kom lujtë shumë gjatë një kohë kohën si të mëse teatrit konsumën, kështu fizikisht e qysh dush edhe kom lujtë shumë të në kohën, më ka mungu më njerë më një mujnë e parë, më jahanis më mungu se është një farë, është profesion që e du ti është kërë si pasient, mungën si kur njerës të i lunë njerë i sënit pisa po e dena edhe apet si një mundësia lunë apo. Mesar, faleminderit shumë se na erdhën fundun, në kështat faleminderu shumë që ishe pjesë e emisionit Reload, shu që takohemi edhe me trejat pa të ardhën. E përzime dhe për juve se një me unë ju shqicej me familje, shumë shpesh. Për një me? Po, bile ka një natën, kur e të retransmitim? Zakonisht që atërë mbjen që të elshu e lojë dhe të në kone mbjen një mjë kësyrë. Me përshëndet besartë, ishtë dhe natë. Po, dhe nëse që dhe natë. Me vakë po në shënë atër. Faleminderit shumë, faleminderit e suksese. Besart Zanilin, aktorin i cili tash së fundmi ishte në Big Brother, edhe shpresoj që